Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Këto 10 ushqime duhet t'i konsumoni nëse dëshironi të largoni dhjamin e barkut dhe të kuroni këtë problem. Shumica e njerëzve sot jetojnë në një botë me ritme të shpejta, gjithmonë në nxitim e më pak kohë të mjaftueshme për të ndjekur me kujdes dietat tona shëndetësore. Si rezultat, ne i mbushim trupat tan edhe me ushqime që shkaktojnë shumë dëme dhe ushtojnë presione mbi organet tona. Ajo mund t'jetë duke punuar për momentin, por shpejt do t'i jap sinjale të mos funksionimit të duhur. Në këtë video do të gjeni listën e ushqimeve të shëndetshme që lehtësisht mund të inkorporoni në dietën tuaj të përditshme, e cila do të pastrojë trupin nga toksinat që ekspozoni çdo ditë. Por sa nga këto ushqime i përfshini në menun tuaj ditore? Konsumoni më shumë panxhar. Kjo rrënjë shumë e dobishme dhe përmban hekur, kalcium dhe një lloj antioksidanti të quajtur beatin, i cili është një pigment bimor përgjegjës për ngjyrën e kuqe të veçantë. Betaina përmirëson strukturën qelizore, riparon dhe rigjeneron qelizat e mëlçisë. Mëlçia mbron trupin tuaj nga të gjitha toksinat që ju e ekspozoni, kështu që duke shtuar një perime natyrore detoksifikuese, do të ndihmoni shëndetin tuaj. Gatuani në avull ose zgjeni perime të kuqërimta në lëkurë dhe në saj të saj do të përmirësoni shëndetin tuaj jetik. Pjekja është gjithashtu një mundësi e shishme për një pjatë dytësore. Përdorimi i panxharit të papërpunuar në një smoothie të shëndetshme po bëhet gjithmonë më popullor në mbar botën. Ju gjithashtu mund të grini atë në rende dhe në sallata për ta konsumuar. Përdorni në regjimin tuaj ushqimor qepët dhe hudhrat. Të dyja përmbajnë flavonoide që ndihmojnë në prodhimin e glutationit, një antioksidant i cili është shumë i fortë për mëlçinë. Ai stimulon mëlçinë për të prodhuar enzima detoksifikimi që filtrojnë mbetjet toksike nga sistemi i tretjes. Përveç kësaj, ato marrin një pjesë të ngarkesës së këtij organi të palodhur dhe kanë në veti të fuqishme antibakteriale, antiparazitale dhe imunitare. Çdo dietë detoksifikuese duhet të përfshihet me dy përbërës. Hudhra e papërpunuar ose e skuqur mund të jetë një shtesë e madhe në shumë sallata. Konsumoni perimet jeshile. Zarzavatet me gjethet e erta japin traktit tuaj tretës një shtytje detoksifikuese të klorofilit. Ky pigment bimor është përgjegjës për përdorimin e dritës në procesin e fotosintezës, e cila krijon energji. Por përveç kësaj, ai ka aftësinë për të lidhur me toksinat dhe radikalet e tjera të lira për t'i kthyer ato në materiale neutrale. Gjithashtu pastron metale të rënda nga grumbullimi në trupin tonë. Klorofili gjithashtu ka veti antiinflamatore dhe alkolizohet në trup për të ndihmuar në heqjen qafe të aciditetit të lëngjeve trupore. Ushqimet moderne janë shumë acidike, prandaj sigurohuni që kuzhina juaj të jetë e mbushur me spinaq, lakër dhe zarzavate të tjera organike me gjethet e erta. Bëni një supë me spinaq të shishëm ose përfshini lakrën në dietën tuaj me vaj ulliri dhe me erza. Konsumoni ujë me limon. Agrumet janë të shkëlqyera për sistemin tuaj të tretjes, sepse ato janë plot me vitamina C dhe janë të pasur me antioksidant. Ky kompleks i fuqishëm aktivizon enzimat e mëlçisë për të ndihmuar në konvertimin e toksinave në një formë të tretshme në ujë, edhe japin një nxitje zorve dhe kështu përmirësojnë shëndetin. Kjo do të thotë se të gjitha mbeturinat mund të ndalin lehtësisht nga trupi juaj. Filloni mëngjesin me një gotë me ujë të vakët të përzier me lëng limoni, një majë luge me krip deti dhe një majë luge me mjalt ose shurup panje. Pieni këtë përzierje me stomak bosh për të rritur nivelin tuaj të energjisë për ditën në mënyrë që të keni lëvizje më të mira të zorve dhe lëkur më të mirë. Konsumoni farrat dhe frutat e thata. Nëse nuk rini dot pa meze në mes të vakteve të paktën, sigurohuni që ato të jenë të shëndetshme. Mbani gjithmonë arra dhe frutat e tjera të thata si bajamet, lajthit, farat e lirit ose farat e lulediedhit. Një konsumim i rregullt i bajameve do ju ndihmojë të ishni qafe të gjitha depozitat yndyrore që krijohen rreth mëlçisë suaj. Arrat kanë nivele të larta të acidit arginin, që ndihmon mëlçinën të detoksifikohet dhe kështu të largojë amoniakun.
Ato janë gjithashtu të shkëlqyera për të ndihmuar trurin të funksionojë në mënyrë më të mirë. Prandaj, mundoni të përfshini arat në regjimin tuaj ushqimor për të përfituar në maksimum vlerat e tyre shëndetësore dhe benefitet që japin ato trupit tuaj. Farat e lirit rrisin humorin tuaj. Kur bluhen, ato sigurojnë fibra për të ndihmuar në pastrimin e toksinave nga trakti i zorrëve. Ndër lajmet e tjera të shkëlqyera, farat e lirit largojnë oreksin dhe ndihmojnë në humbjen e peshës. Farat e lulediedhit sigurojnë magnez, një mineral që mban nivelet normale të presionit të gjakut, ndihmon në mbajtjen e një rrahje të qëndrueshme të zemrës dhe rrit procesin e përmirësimit të indit liror-yndyror nga depot e tij. Konsumoni kos. Kosi është me probiotik që furnizohen me bakterie të shëndetshme për të forcuar florën natyrore të traktit, duke ndihmuar në tretjen dhe në rritjen e përgjithshme të imunitetit të trupit. Në thellë, kosi sjell bakterie të mira të zorrëve tuaja për të filluar tretjen dhe për t'ju ndihmuar të hiqni qafe toksinat. Shmangni kosin pa yndyrë ose yndyrna të ulta, pasi ato përmbajnë shumë sheqerna. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Konsumoni çaj jeshil ose lule radhiqe. Lule radhiqe ndihmon mëlçinë për të shtypur dhe filtruar toksinat dhe mbeturinat nga qarkullimi i gjakut. Çaji jeshil është shumë më i pasur me antioksidant në krahasim me çajin e zi ose me ndonjë tjetër. Kafeina e pranishme në çajin jeshil jep kësaj një pije energjike me një efekt diuretik, e cila ndihmon për të lehtësuar frymëmarrjen duke luftuar rendjet e trupit nga mbajtja e ujit. Zgjidhni lule radhiqen nga kopshti juaj ose në udhëtimin tuaj të ardhshëm dhe bëni atë një përzierje shumë të mirë. Përgatitjen për tyre e bëni në formën e një çaji të thjeshtë dhe detoksifikoni të gjithë trupin duke përmirësuar shëndetin. Xhenxhefili. Xhenxhefili është një përbërës i zakonshëm që lehtëson fryrjen, e mban zorrën e trash në funksionin e duhur dhe e pastron atë nga mbeturina dhe toksinat e këqija. Është i mirë për gazdrat dhe të përzierat që shoqërohen me largimin e parazitëve. Xhenxhefili ndihmon në përmirësimin e prodhimit të acidit të stomakut, i cili nga ana tjetër vret parazitët që mbrojnë trupin ton nga infeksione. Gjithashtu i bën lëngje të tretshme të rrjedhin më mirë, gjë që ndihmon që sistemi juaj i tretjes të jetë më efikas. Kjo rrënjë magjike nxit metabolizmin tuaj dhe mbështet funksionin e mëlçisë gjatë gjithë ditës. Ka mira mënyra për të përdorur xhenxhefilin. Provoni çajin e xhenxhefilit me mjalt dhe limon, ose shtojeni atë në smoothie-n tuaj, në sallata, në supa, ose në ndonjë gjë tjetër që u gatuani ose piqni. Karotat. Karotat janë të pasur me glutation dhe janë një nga perimet më të fuqishme detoksifikuese. Ato gjithashtu janë të mbushura me beta-karoten dhe vitamina A. Karota ka përfitje më të mëdha kardiovaskulare dhe ndihmojnë në përmirësimin e funksioneve të përgjithshme të imunitetit. Një mënyrë për të detoksifikuar trupin është të qëndroni larg nga ushqimet e përpunuara për një ose dy ditë. Përtypja e karotave dhe perimeve të tjera të papërpunuara dhe duke i pirë lëngjë të freskëta të perimeve disa herë në ditë, do ju ndihmojë të largoni toksinat. Shtojeni ato në çajra ose në gjedhra. Përdorni kastraveca. Kastraveci rallë herë mund të marrë vëmendjen që meriton, edhe pse ato janë plot me përfitime. Një ndër përfitimet është detoksifikimi i trupit tuaj, pasi e mbështet traktin e tretjes dhe e pastron mëlçinë. Ato ju ndihmojnë të qëndroni të hidratuar dhe janë një ushqim natyral diuretik, që do të thotë se ato ndihmojnë trupin të prodhojë më shumë uri në mënyrë që të shpërbëjë toksina dhe mbeturina nga gjaku dhe nga zorra. Kastraveci gjithashtu zvogëlon fryrjen dhe ndjesinë e pakëndshme të mbajtjes së ujit. Këshillohet konsumimi i tij për një natë me ushqime të kripura ose me alkol. Një lëngje bërë në shtëpi për pastrimin e zorrës së trash nga toksina dhe parazitët. Shtoni një lugë çaj kripdeti në një gotë me ujë të ngrohtë dhe e përzieni me lëngë modhe, xhenxhefil dhe lëngun e limonit të freskët. E përzieni bashkë dhe mbani në frigoriferin tuaj. Sa herë që ndjeni të hetur, konsumoni një gotë dhe së bashku me vaktin tuaj do ta keni më të lehtë të pastroni shëndetin tuaj. Duke e përsëritur këtë recetë vazhdimisht, ju do ta keni më të lehtë të përmirësoni gjendjen e zorrës
edhe kështu të mbani larg sëmundje. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.